Esperanda, unë kam dëgjuar këtu se unë kam qenë i hikur. A ju kujtohet, a kemi qenë bashkë neve këtu? Bashkë, erën e fundit më duket. Dhe mirë se u takuam pas një viti gjysmë. Kur të kam thënë për Arben Ahmetaj dhe se besonte njëri? A nuk e besonte njëri, asë që do arestoj, asë që do t'i që imunitetin? A kemi qenë, ke qenë ti me të tjere që gjbet me Erjon Velin, gjbet, djetë në gjova Belin Këllicin që thoshe, do të gjoni për Erjon Velin brënda kësa jave, ose shumë shpejt. Kush do t'a bëj brënda kësa jave? Ajo, gjukata dhe prokuroria e Adriana Kalas, apo Spaku, me që këkon. Do t'a gjosh dhe për Erjon Velin dhe t'a themu këtu në këte emision të garantuar. Do t'a gjosh dhe para zgjedhjeve dhe shumë shpejt brënda këti viti të thirur e diramën atje. E duam ku, e duam e datë. Po prit, e duam tani nesër që tani e ka halin Zoti Berisha. Por dhe këpo të shkoj e dirama. Po jo me datë të poli, po ne duam që të bëtë drejtësi, se ne nuk duam që thjesht kemi qeve dhe të darin njëtë. Po nëse ka korupcion, ka i shumë, nëse shqiptarit po ikin, ka një fajtor, do me thënë, nuk mund të jetë fajtor kryetari bashkisë Tropojës. Po kryetari bashkisë Tropojës të azura si të freskë, se të mua është... Po e theme që nëse është i fundit që... Në listë. Qështja është, Esmeralda, qështja është që pyetja është, apo ecën për para Spak, apo punon. Tani, ne kemi... Por e mos merë pushime dhe pasë zgjedhjeve kam hadhe dhe kujtojt pasë zgjedhjeve pastaj të bëjt drejtësi. Po, mirë më të gjo, këto tashi, këto falcohet, kemi tre vjetë që jedhim, dhe di ku jemi. Dhe gjo, këto të kosa artë me të pakryer dëshirore, Esmeralda, ne kemi tre vjetë. Po, këto kemi arë nga ku a shkuar, nga ku a shkuar vim edhe analizojmë të tashme dhe tarë. Po, dhe ja ku përfunduam, se do bashkojmë për dëmë, do bëjmë këtë, do bëjmë, ja ku përfunduam. Te pika zero përfunduam, duke shkatruar çdo gjë, dhe duke fuqizuar Edi Ramën politikisht, se penalisht nuk ka që i bënë asjeri në botë, dhe ja ku përfunduam tek dera e Spakut në orën 12, në diversiteta, në si të duashti, në pro-perëndimor, në pro-amerikan, të gjithë, në resh, tuf. Dhe çështja është, Esmeralda, që ti jemi të qartë, qështja në gjithë të historie është nuk ka demokraci, nuk ka votim, asgjë pa drejtësi. Kjo loj klase politike gjithë bashkë, pa përjashtim, Esmeralda, ose duhet i nështrojnë kësaj drejtësie, të rej që e kanë votuar vetë, të shkojnë, të marrin avokat, të dalin të pafajshëm, se dalin qinë termë të fort politikisht. Do zoti dalin të pafajshëm, ose të mblidhe nesër, kur kanë parlamentin, të mblidhe në Esmeralda, dhe të vendosin drejtësin e tyre. Të shkrim, nëse ata e kanë krijuar, ata e shkrim, edhe Spakun dhe GKK dhe gjithë reformën. Komisionin e kanë gati, se s'ka rrugë tjetër, nuk ka rrugë tjetër, o do shkosh atje të paraqitesh, ti nështrojsh, ose do të ta rëzosh në parlament, ose me vot, ose me kudi unë qfarë, si shka dhe një rrugë tjetër dhe me pushke dhe me revolucion. Por, mu asë më përqenë kjo drejtësi, si përqena se Edi Ramët, si përqena se, por normal që s'do t'ju përqeni, sepse në pushtet s'kam qenë unë me ty, Esmeralda. Ato 10 miliarda që vetëm letra mungojnë gjatë tyre 30 vjetëve, nuk kanë shkuar tek ata që ju mbajnë fjalime këta për ndeshmëria po të dy palët, po kanë shkuar të gjepat e atyre dhe të miqve dhe të bashkëpunëtorve të atyre. Dhe ne i dim sepse këta i kanë dhe hapur se na kanë bullizuar, ne i dim në qëfar nuk si jetojnë, nuk e fshenjë do të, asë kanë denjuar të fshenjë. Dhe kjo dojnë përgjigje një dit, e do me këtë drejtësi, me këtë duman, ndoshta jo, e do, po që e do këtë përgjigje e Esmeralda e do. Po kemi 34 vjetë që këtë përgjigje po presim. Po pra, dhe akor të presim, hajtë të bëjmë një drejtësi tjetër, hajtë të bëjmë një tjetër, po ama, jo të themi, jo të sulmojmë këtë që e cila përmendimin tim, që unë e kam brojtur, ka plot probleme. Për mua ka dhe prokuror për të arrestuar ati brenda. Dhe ndoshta do të dëgjosh shumë shpejt, edhe këtë do të dëgjosh. Por, kjo është luftë, Esmeralda, është luftë, edhe a e kupton të që luftë është. E kupton me qëfar pasurije dhe me qëfar pushteti është.